s'po di qysh me ja bo që me ja qel djalit syt që kjo nuk është për shpin ton, as për djalin tem. Ky munet me marr mis, e jo këta. Kjo është qaq e dobët me pesh, sa që era me siguri e fluturon. Tung histori të jetës. Po shkruj anonim se s'po du kërkush me ditë se kush jam. Unë jam një grua nga një qytet i Kosovës, edhe jetoj në Zvicër. Që nga fëmiria, gjithë e kom ëndru një jetë luksoze me fëmijë, edhe kur të plakem ta mbaj veten si zoj, jo me lëshu veten. Në atë minut që më ka falë Zoti djalin, ishte dita ma e lumtur e jetës time. Unë ndjeva e bekume, nuk kishte ndjenjë ma të mirë se të ishe prinë. E rrita djalin dhe gjithmonë isha ajo që pytej në shtëpi. Unë isha e zoja e shtëpisë edhe gjithmonë e kisha familjen nën kontroll. Në atë minut që më tregoi djali që ishte në lidhje me një vajzë, u çudita sepse nuk ka pas asnjë shenjë që ky po del me një vajzë apo diçka të tillë. Kur e pruni djali në shtëpi, u trishtova. Ishte holl, e pa veshur. Kur gjë s'kishte që me pas lakmi. U përballova me fatin që nëse e kam këta re, duna me ndru që me marr ajo atë zanatin tem, edhe stilin tem. Kush me pajke mu, nuk mi jep ke vjetët që i kam. Ajo si plak, flok, pala, pali, pa kur gjë. Kur se kom mendu që djali jem mundet një kategori aq të keqe me marr, se djalin e kom shumë të bukur. I ka sy të gjelbërt, mjekër pak, është i gjatë me trup, pedant e tonat të mirat. Unë shumë e kom pas një imaginat që kom me pas një re të bukur, elegante, e jo si puna e saj. Kur s'kujtohet me më thirë, kur s'kujtohet me ma bo një laf që është duhet. Veç vetën e vetë e këqyrë, nuk i intereson për kërkon, veç për djalë edhe për vetën. Mbon nervos sepse sa herë vjenë. Veç ullet, nuk kujtohet kur me më ndimu. Unë e kom edhe vajzen, po ajo as me vajzen nuk meret, veç rinë qyrë si hud. Nuk i intereson për punë të shpis, nëse nuk i konvenon diqka asaj nuk janin, ta këthen fjallen edhe nuk i intereson a je ma e moshu me ajo. Nuk është jetë kështu, unë veç tu u anku. E du djalin tem shumë edhe nuk du kur gjo kur mi gjithë. Po nuk jom në gjendje të ri këmp kryq edhe të duroj kitë paftyrësi. Nuk është jetë me u mundu me mësu qikën 27 vjeqe. Unë në moshën e saj kam qënë e martume. Për 8 mars vjetë më pat tranu krejtë, se asë nuk ma uroj, asë nuk më bleti dhurat. Nuk është puna nëse unë kam nevoj për një dhurat, por është një loj respekti, e kjo ishte eduku me katastrofë. Nuk kish ndërgjegje. Nuk kish kurfar mare. Po më vjen i nati që nuk e komplot su andrën tem, që ta boj rejen si shoqe e jo armike. Jo ta urej, po ta du. Po unë këtë vajz nuk mund ta shoh tu ma flish shpin. Kom emër në qytetin tem, po ashtu edhe në Zvicër. Kretë më thojnë, a din qëfar zoje je, e me bo me marrë ata veq e flish shpin. E fliq faren. Po mundona mi than djalit i qësaj, kur gjos po bon që me pas tina i benefit prej saj. Shumë ka plas. Unë në Zvicër jom edhe frizerk, edhe kur i kom pas thon hajde me ti ndreq flok, ma ktheje ma boni, jo se shumë mirë i kom, s'ki që kam thuti. Qa ty u binda që kjo femër ish pa kur far karakteri. Pa kur far marifeti. S'po di qysh me ja bo që me ja qel djalit syt që kjo nuk është për shpin ton, as për djalin tem. Ky munet me marr mis, e jo këta. Kjo është qaq e dobët me pesh, sa që era me siguri e fluturon. I kom thon shko të mjeku mere naj vitamin, tha, jo moj, un vjen e trupit e maj kështu, s'tu mu bo si kur një balen. Ma silte si kur un s'vi në ditët tua. Ku du me lujt? Qka po më thuni me bo?
jam shumë në dilem. Lutem të më tregoni nëse kishit qenë në pozitën tem, si kishit reaguar.